Tenderi ndërkombëtar për tunelin Tiranë-Elbasan do të hapet brenda muajit nëntor të këtij viti, ndërsa do të përfundojë brenda 18 muajve nga firmosja e kontratës me kompaninë që do ta fitojë atë. Ndërtimi i këtij tuneli vlerësohet i një rëndësie të veçantë, jo vetëm se shkurton distancat mes dy qyteteve, por u shërben edhe korridorit të 8 edhe boshtit të jugut. Në mbledhjen e përjashtme me deputetët demokrat, kryeministri Berisha njoftoi se tuneli parashikohet të përfundojë brenda vitit 2012 në mënyrë që të mos marë konotacion elektoral. Projektin e kemi, projekt të shkëllqyr, të bërë me financim të Komisionit Europian dhe qeveria në kuadrin e përparsive veçoj këte si përparsin më absolute. Tendri do tjetë nërkomtar, do pranon në ndërtim në këti tuneli kompanit më serioset botës, mbasi do t'ju them, se geologjia e tij nuk është tamam ajo që do të donim, por është plotësisht e përballueshme nga kompani të mëdha me ekspertizë të madhe në ndërtimin e tuneleve në mbar botën. Kam bindje se kjo vepër do ngjall interes të madh tek ndërtuesit më të mëdhenj të botës edhe për faktin se përbën segmentin më nevralgjik të korridorit të 8.